Ndërkohë që në shumë shtetet e Europës pritetëri filloi stërvitja, në Gjermani pritet të filloi shumë shpejt kampionati, pasi stërvitja prej kohë zhvillohet madje edhe në grupe. Mërgim Mavra, futbollisti fyrtit në Bundesligën 2, në një intervistë për Top Channel, na tregon më tepër se si është përjetuar kjo periudhë pandemie në jetën e tij private dhe atë sportive. Po stërvitem më shumë se sa gjatë kampionatit. Po kemi shumë stërvitje, po kemi mundësi më dal jashtë, më vrapu jashtë, këtu në Gjermani lejohet. Pe kemi mundësinë edhe më ushtru në fushën e blerët në grupe të vogla. Kemi qenë 2 javë në grup të vogël me 4 lojtarë, tani që 10 ditë prafërsisht jemi në grup 12 lojtarësh. Kështu që ne jemi këtu shumë afër rikthimit. Por përveç pjesës sportive, Mërgim Mavra njihet edhe si një besimtar i devotshëm i fesë islame. Dhe sigurisht që ky muaj i Ramazanit, ashtu si për çdo musliman, edhe për të është shumë i rëndësishëm. Ramazan. Për mu personalisht është një gjë që është mbi të gjitha. Edhe tash Ramazani ka ardhë ndoshta në një kohë shumë të përshtatshëm për mi largu njerëzit nga friga këtyne gjanave. Por për Mavra nuk është dalë që ndryshe këj Ramazan, pasi ai ndryshe nga shumë besimtar, me sa duket i ka gjetur rrugën për të falur në xhami. Në disa xhamia lejohet mu fal kryesia, vetëm kryesia. Dhe më thonë lejohet ndonjëherë mu fal 6 vetë, sa për me kry obligimin fetar, edhe me naj shok të ngusht, me naj hoqë të ngusht, na mulsohet edhe neve mu falë ndonjëherë, jo gjithmonë, po ndonjëherë edhe në përgjemia. Ndërkohë që skuadra fyrtit është një rikthim për Mavrën. Jo, më rikthy në fyrt është që kam kontratën ose mundësinë mbas futbollit me mbyll karrierën këtu dhe më fut në menaxhim. E konfirmosh atë kontratën 3 vjeçare për të lozur, por e konfirmos kontratën 7 vjeçare për mbas futbollit. Si kapiteni kombëtarës së ndeshjes së fundit, për 34 vjeçarin rikthimi tek fanela kuqezi po bëhet gjithmonë më i zbet, për të mos thënë i pamundur. Në Francë që luajtëm atëherë në Paris, siç atëherë s'kam luajtur më, kam edhe atëherë domethënë ajo ndeshja e fundit mbahet për mua mbahet mend me shumë gjëra negative, edhe në lidhje me personin tim, jo vetëm në paraqitjen time si lojtar, si pjesë asaj skuadre që u rafëm, por normalisht që kombëtarja mungon çdo lojtar që ka shijuar ndonjëherë. Por e ardhmja ime është shumë vështirë të komentoj sepse këm pas që 6 muajt e fundit shumë dëmtime, nuk kisha mundësi me ofru me kombëtarën, me lut me kombëtarën. E mora edhe tashi erdha në një moshë që më duhen ndonjëherë edhe më shumë pauzë, domethënë më shumë pushim, më shumë rikuperim. Edhe normalisht që edhe trenerat i kuptojnë që ndonjëherë kanë dëshirë mja fillu me një cikl të ri, mi ofru lojtarë të ri, sepse ardhmja e kombëtarës nuk është Mërgim Mavra, janë disa erma tjerë dhe edhe këtë jam shumë realist për me kuptu.